Rrugë mbarë, shoku im, nga Dan Gyrbeqari. Të lutem tash, mos më shiqon sy. Se kam sy të mbushur me lot, se prap këtë herë, së mund të vi me ty. Të lutem shumë, mos më pyet dot, se prap këtë vit, së mund të vi në shpi. Nanën time, që më pret në derë të oborit, përqafoj jo shok, njëherë për mu, por mos përmendo të emrin tim, se mjaftë shpirtin ja kam helmu. Veç fshia lotin me një mindil, e njatë mindil ti ma silmu. Njatë mindil ma bjerë në gyrbet, shukim të luse dhe njëherë, se veç aj mindil mërzin ma hjek, lotëve të nanës, kur ju marrësh. Se e jam mërzit në gyrbet, bashku në shpi, as një vesh. Nëse të pyesin motrat për mu, ku e kem vllaun, ai ku kam bet, ti ban me dorë, kah përëndon djeli, por mos përmen ti emrin e gyrbet. Se ju dhe më zemra, e ju nëzihet qieli, se s'më kanë pa, që shumë vjetë. Interpretoi Artemis Prifti.